Ja publicitetin këtu ka vazhdu, ajo është me të qeshur, hiqit qeshur. Po, po, ajo është, ajo është. Kushtu me hiq me të vërtet, ma... Po, pa hiq! A, bo, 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 një u... Ka i gjajon të bindur, i thu, hiq e qeshur, tak e hiq. Lëshoj e të qeshur, lëshoj një të qeshur. Një sekund, një sekund, jam ola, jam ola, se po t'isha olona. Një, një që si, lëshoj. Atëherë, shpejt e shpejt letë shojmë pak sa kartolinën e Erione. Kemi përgatiti kartolinë. Ta shof. Mirë mbrëma! Sot do sfidojmë njëri tjetrin për faktin e të jetuarit në Shqipëri apo të jetuarit jashtë shtetit. Duhet ta kesh parasysh, ne me shkollë të lartë, arsimin profesional e kemi thjesht hobi, ma. Je jurist, po themi, dhe ka hobi kuzhinën, e kupto? Sot do sfidojmë njëri tjetrin për këngë moderne apo këngë të vjetra. Jam sot kurios ta di te kjo kënga e Seldit, te kjo e fundit. A shpjellur shumë autori kur ka bë tekstin jam botap. Erion, si ndihesh Portokalli, si ndihesh me Besin? Shumë. Me sa shohë, dhe më thonë, me Besin ke më shumë partner aty? Me Besin... Unë partneri kam gjithë, përsa me Besin kam tjetër mërë. Ke fillim? Absolutisht po. Besi, ku doj që shkojmë, më prezenton nusja i me, thotë për mua. E ti që a thukë? Nusja vetë mullë kokën. Nusë e urë, nusë e përsmarë. Me Besin kam çdo bashkëpunim të mundshëm që funksionon në mënyrë perfekte. Shumë. Është një nga djemët e rallë të artit shqiptar për djalë, dhe një artist shumë i mirë, pa dyshim. Është që nga bashkëpunëtorët për cilin unë... Ti i ftuar për herë parë te unë, kurse Besi ka qenë një dy herë të mira. Të mira! Të mira, sepse kam parë, dhe më thonë që ne një intervist me Besin mund të nga këtë shku në YouTube 200.000 klikime, intervist, jo material humor. E kuptaj, jo, jo, Besi është... Besi është njëri për të cilin në jetën e përditshme është njëri u më i thjeshtë i mundshëm dhe është partneri më i jashtëzakonshëm, më i dashur, më pa komplekse, për të cilin... Ti po vlet për Besi, më kujtojnë batuta që dhe këtu se për shihja për veshje. Duroje, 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 dikur tha, se e nga cmoja për veshje. Dikur tha, po që fajt ka mund që i veshje ti bëndoj që ka bëna, mërë. Edhe që vishet me dojnë që nga bana, edhe e nga cmova për këtë, pa në shëj batutën. Besi ka batutë. Jo, jo, Besi ka batutë, është artist i kompletuar me vërte në fushën e humorit. Dhe që nga aktorët më të minë shqiptar të fushës humorit. Me gjithë se unë mendoj që dhe hapësira e televizionit të edhi që do marrë lejoj, që Portokallia është grumbullimi i artistave më të minë të humorit. E, nuk jam dakor. Jo, Portokallia, në qëse do mendimin tim të sinqert, të sinqert, është grumullim i artista shumë të mirë të humorit. Asë njëherë nuk mund të themi më të mirë. Shiko. Ta shti, së mund të themi më të mirë, sepse unë kam këtu marrë nglemi. Ja, shiko. Kam klutem shumë. Klutem shumë, nuk mund të themi më të mirë. Dija. Ju e thoni për vete, sepse ju që e rinë top channel i në mësu me i bërë reklam vetës, me e fry, me e pon pu vete, bravo ju qoftë. O Ismet, ma përkëthe, ma përkëthe pak fjallën top channel dhe. Po shimo, topi kanaleve. Jo, me i miri kanaleve, onë dhe top. Fale që, ale është nukëtëm shumë, edhe mu më të akonëtëm që jam kanali televiziv shqiptar me njohurin botë sot për sot. Mirë, mirë, shikam. Si mirë, mirë, he, pra he, të dërshte. Unë, po fjallë dhe se po e pranove këtë do të kapim, do hashtë një gjoba me. Jo, nuk ka gjoba, sepse top channel është top channel. Po në tjetë, në botë jam unë me njohur, zjarë televizion është me njohur. Ti më keftuar mua se jam top channel a bua. Jo, unë ka ftu ty, sepse me ty kam dështu kamet fshetë. Kam baj kamet fshetë që unë thëmë ta shohim, që ma kejnë zi jetën. Në regu. Që ma kam zi jetën, shohim kamet e fshetër jo njësaj. Thank you.
Se? Arsyem se të dinë të ndjerë. Pa të nëtu e me në pak? Pa një tema të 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 Ik në vla ullun e mësë të qarë në kërë, ik në ullun e mësë s'ka që jo pa hapa e zonë. Nuk ka dhe gjëma dhe djesë. Unë jam civil, unë jam pjeshtë. Në falj. Në rrasë se këta zotrinë. Rejo, mos falj, një sekund. Këta zotrinë që janë policisë bashkijake. Kanë të drejtë ndalimi makine me karotres në rrasë parkimit gabuar. Nuk kanë të drejtë të kërkojnë. Asë e isha gullu, shko se të gjona i dim, të ashtë se u bëmë në Asi e qarkullimi, asi kujtë është makina, asi gjo. Atje, kur blokohet, kanë drejtë i blokohet. Kjo makinë. Sa bomë? Kjo makinë është dyshuar për vjedhje dhe është në emër të tjetër kujt. është në emër të tjetër kujt. Për vjedhje? Po, për vjedhje. Është në emër të tjetër kujt. Më the posto blok, të shikon su për vjedhje. Po, zonja Doloreza, ku ta di unë, ku është zonja Doloreza? Ku shenë ju? Dokumente lutem. Po të besoj unë, po në rregull. Jesh më njoftuar se trin. Po më fjaraga. Një sekond. Një sekond. E fat më kapi pa dashur. Siç më kapi. Po mirë, por nuk thyen gjonat kështu tash se s'bën. Ishte hapi kjo, ai kishte tapin kët. Të bën për të durat. Një sekond, ai kishte. Jo, më jo. Pa urdhër nuk ka si procedurë. Ka qenë hap me kjo topi ti. Jo, jemi të qartë, jemi të qartë. Ai kishte tapin kët. Ishte hap me lëmat më. Po, se s'po them gjon. Kjo makinë do qënë pikë blokimi dhe... Kur të mjapësh dokumentin... Hajde, adi të mjapësh dokumentin... Si ka shua, si u i ka shua, adi fjallë, adi ju në rrugë, adi... Dokumentin ku punoni, dokumentin ku punoni dhe kartë identiteti... Sta japë, se ku që i diqim të kërë, kartë në identitetit? Po... Arsyen e kartës identitetit? Dokumentin identifikimit... Arsyen... Ja ku ke dokument në identifikimit me fotografin time... Kartë në identitetit... Dy dokument, s'kam se ta japë... Dy dokumente s'ke kërkonë. Si pistolete kanë në bratë kjo, përse kësë për leviza shumë. Po që për më duhet mu mërë? E pra të shisa. Ore, dokument njofë. Dokument njofë. Po le ta njofë është mërë. Një sekundi lutëm. Po të them që e njofë. Jo, zotri, jo. Dokumentin. Unë jam civil, këta jam policat. Civil, që është me shëndet, mund të qohet aji atje të më thot jam zëdhën si kryeministrit unë. Nuk kam dërmën të besoj unë. Jo, për të jesë më bërë me gjitha. Edhe këta dhe këta, dokumentin dhe urdhën e firmosur. Nuk më tërëm një fare me këshu historirash, a e ke parasysh mere një makinen dhe shifemi pastaj për marrë të mos prekve dorë. Ishe dorën. Nuk merë shenja kishtrin s'ti o zotri, nuk i merë. Për t'i lënë shenja dhe kishtrin me janë procedura. Janë procedura. Dhe do ndjekur procedura. Ne për t'i sa i mikur. Prit më hopë, pëse i sekund, ka mundësi t'i flas një sekund flutë. Jo më s'ke për t'foll fare, ka mundësi. Jo më burë. Ka mundësi. Urdrin. Urdrin dokument në identifikimit. Shtu me dit. E një fund, zotri. Qa? Po jo më rejo, nuk e ka më t'i du me foll me t'i një sekund. Ka mundësi një sekund Adi. Urdhër, s'mënda. Mua si person s'mënda lënë do të pa urdhër. Pse? Jo, bre? Mere. Jo. A dhe këtu i sërë? Jo, më. Po s'du në... O, zotri. Në regu, ma i do shenja të registrim vetë me. I do? Po. Në regu, komisariat, hajtë qkojmë. Po, ja, më dojë marë procedurë atu, i kemi procedurë atu. Po, jo, më dhe... Ore, si të të besoj unë ty me i bluze, që më vjerë mund, unë jam i policisë. Si ta besoj? Deri sa unë kam ardhur me gjithë pasotrin këtu, unë jam civil. Ore zotri, policia civil më ka një dokument më burr. A ke një dokument më? A ke një urdhër më? Vërtetimi siç kam dhënë nga shtëpia, po më. Po çfarë vërtetimi? Unë s'du di kush je si person valla. Ti je zyrtari i shtetit të burr. Zyrtari i shtetit. Po, ministria e brendshme, në rregull. Atëherë. Çfarë të ministria e brendshme? Se ministria e brendshme ka shumë. Mund të jesh ke pasaportë aty. Po jo, jo, shefi krimi. Rregull më bëj. Un jam dakord me atë të sqarohet. Dakord. Jo, sqarohen, sqarimi vetëm që do bëhet këto lësh janë gjithë ato ndjesh procedurat. Ju lutem ne pa pritur kemi bu direkt atë. Kjo makinë ka ndaluar, nuk i ka ndaluar posto bllokut para dy ditësh. Po. Zotrin kanë ardhur dhe kanë bllokuar filan targësh në sistem e kanë bllokuar. Në rregull. Tani kanë mundësi se kanë. Mos thot pra ditë kur ishim atje më. Që kemi marrë ato tradë sot. Po s'ke pasë si të. Po pra çfarë po them? S'ke pasë. Jo, zyrtari i shtetit, ka një rregull. A mos e kshu thoni gjithë aktor apo pse jemi ndonjë me një para se jam aktor. Jam aktor, fare. Çi, mi si po kë? Tu jam qytetar. Dgjoj një sekond dorë pastaj. Lutem, sill kishtat. Dgjoj një pastaj vendos. Jo, arsye. Arsye, po jeni gjë. Për çfarë? Po kundërshtoni forcat e policisë tani këtu.
Ale kushtet, po ndërtoni forca të policisë. Jo, janë procedurë tjetër. Si për çfarë procedurë? Këtu. Po jemi në një letër të bardhë si mund të kapshin atë regjistrim, no? Në një letër të bardhë. Sepse këto çon verifikohen atje. Bëri vull. Ta besojnë që ajo shkon ministri. Ku e diun që ajo shkon me vend? Po diun. Po më do na shoqëroni edhe ne bashkë me zotrinë. Ha, shkojmë. Çe duhet t'i japim? Ne ç'kemi japim atje. Është vetëtim që duhet kjo, do t'i. Po pra, i japim atje. Një sekondë, një sekondë. Gjithë policia do të keni punë fare me telefon. Çka ke timo do të bëjmë telefon? Jam duke, shoj një sekondë. Jam duke folur. Ke urdhër bllokimi im si individ? Individ. Në rregull, po flasim tamam. Ju keni kundërshtuar forcat e policisë. Kush tani ju? Kush? Ky është një urdhër që kanë ardhur, te zotrinë që kanë ardhur nga policia bashkiake, nuk kanë ardhur kot këtu. Dhe unë që kam marrë këtu, që më kanë thënë tas kam ardhur kot. Ju vërtet mund të jeni aktor, po të thosh. Nuk ka lidhje me aktor më. E para herë, ju si zyrtar i shtetit, ministrisë brendshme, vjen mua me policinë bashkiake. Që s'ka lidhje fare. Këta shkojnë bllokojnë atë katunarin që është speca në rrugë. Jo makinë. Po pse ju jeni më mirë se katunari? Nuk ka lidhje më. Po pse keni parajykime? Po pse më tota? Apo jeni kështu aktorë? Ndej këto. Ndej. Tani, një sekondë. E para punës, ne duhet bëjmë procedura, do ndjekim procedurën. Një sekondë më burr. Çfarë procedure më? Çfarë procedure? Një sekondë, ishte do. Hadi një sekondë. Po. Procedura këtu tani, shenjat e kishave më shpejt. Një sekondë. Kam mundsi dy vetëm telefonat. Me shpejt, si thu do ti mua shpejt, tek shumë. Po para punës ne mira policia dhe jo shpejt themi, po të marrim të rrasim brenda. Po jo ka gjetja apo brenda, dëgjoj vllai. Dëgjoj vllai. Ka i procedurë. Brenda direkt, dëgjoj. Brenda direkt ti më çor mua kapje flagrant. Po sa por keni ne kapje në flagrant. Kapje në flagrant. Kapje në flagrant. Kush e di çu duhet vetë. Kapje në flagrant. Një sekondë. Hajde këtu. E para punës. E para punës. Ti japun gishtat, po ti bësh fala Ismetit. Se thë aty, shko edhe kap se ndo një katunar që shetë speca. Pse pikrisht me kap katunarin që shetë speca dhe mos me kap katunarin që shetë fiq? Apo atë që shetë fiq e ke mikti? Jo, mami im ka litur një fshat që është... Katunarin që shetë fiq? Njeshtër, dhe më tënë, fshati që mbajt për fiq, ka lindur mami im. Që të mbresht në fshati, jo, është në nërsek më. Po që pun kemi nërsek, më unë... Dhe, nuk është skalizit. Kuz unë fiqe di që shesin vetëm ata nga Berati. Tisha, në kone videos... Si shkonin, jo, nuk do Berati kja hitë se ka grun pun, pra dhe! Në kone videos... Po... S'kishtë shkonë kush fiqe akome. S'kishtë dalë e rioni me thonë që i kam shqit fiqe? Pas 3 vjetës, mori smet. Pas 3 vjetës, po. Pas 3 vjetës. Ba dhe ka i gjatë gjitha të ngërlek më dha. Jo. Tre policë bashkijak tjetëri që vinë. Të nxjerë dokumentin i ministrisë bashkijak. Po, jenë ministri, që punon ti? Kur sta dha i... Që këpucar, tha, regulloj këpuc. Shiko, në fund në rol, në fund në rol, pas i dhe si evropian. Po, jo më re. Ata hasën, ata, jo ta ngërli, ata hasën në një njëri që një fligjë shumë mirë. Dhe në parë dy pyetje, kushte flagrantë se keni? Jo, i ke ikë po shtë blokë. Kur, para 5 muajshë? Po, dyshojmë sepse, hapë makinën sepse ke... I thash, me jep urdhër në ndalimi, zotri. Ka një urdhër në ndalimi? Jo, po ndalojsh në flagrantë. Jo, në flagrantë në atë moment. A raportu ta e ga dhe i ka thanë diqeni, e kanë kapë aty në flagrantë. Ku, ma jep urdhër në ndalimi? Ishte me radio. Ku, mërë, si gjove radio? Për radio e kishë marrodi ma për para ta. Po pëse tangërë? Po ju tangërë ku... Aha! Tash i ismet. Mirë, me ta baj pytje. Se aty mu duke si Sajmir Tahiri. Me bo me dojnë para polisë të Sajmir Tahiri. Qështë me bukura, ato vite Sajmir i zhje me policët po e mbarë. Qa? Tash ti bo me dojnë para polisë të Sajmir Tahiri. Ke ta ka ti bësh kështu? Jo, tash i ti kështë e bukura, se tash jo tani nuk kam fuqi, po ka policët një stil. Në qofë se Sajmiri ti bie kjo video, në dorë, kjo emision, që do ta shofi të lutem, mos më në qatë asë që nga policët e shkretë se nuk kanë faj. Nga që janë me kamerat e shismet, edhe ta bëjnë kësho, se kamerë s'ka që bëjnë. Zotri si kalove! Po të dhe lejnë isha kumime të kujtë e sa më kushitë po ta bëjnë se është kamera! E rjoni, po shofi që policë nga puna. Jo se, mora një akuz, i majt, ja pra ku e bëra një... Ja pra, të regon që policia e majt të shërbezë dhe... Zotri si e dove! Edhe, imagino... Se kështu smullë të e shërbezë... Kjo është batuta bez kalaku që do të regon. Është rasti që ti ftojsh shumë shpejt, ne do të dalim me i shfaqje me bez kalaku. E ka thonë dhe Besi në emisionin tuaj, këtu. Unë jam si bashkë skenarist me Besi, në atë, do jetë one man show. Shfaqje do qëtë në parajsën e skifterave. Dhe është një nga batutat aty që
edhe si batutë e gjetur është e Besit, Besit zotë nge latrë pëse do ta tregoj. Që pështeti po funksionon, dhe. Shikoni kamerat që dalin atje, që tentoj ta korruptoj policin me 10.000 lek dhe del atje e fusin burg. A keni parë në i kamerë të dalin që tentoj ta korruptoj me 100 euro? Pa shumë, pa për dhe për i lek të shtetje. Arrit me qenja? Ndëtërimisht. Arrit me qenja? 10.000 lek ofendon, mërë vla. Ofendon ti me 10.000 lek polisit ta përplas 10.000 lek që të rrimë. Po dhe mërë që është korupcion, dhe dyqo. Sot s'ka korupcion, sot flasim koncesion e si për. Koncesion e si për, kjo ishte batur. Ma dhe s'është korruptim është ofendim. Pa tjetër mërë. Më thoni një video keni parë për 100 euro? Jam i bindur dhe pa e nëzorën se polisi dhe me kamera të të shufje 100 euro. Nuk duhet dhe që thot për të dhe mlekë. Këtë do të korruptosht të zotri. E ka buhe. Po tjetë 100 euro dhe gjuhë. Po këtë do të korruptosht se s'ka që i bërë. Qo se e ka kap kamer. A shte vërdet. A shte vërdet. Apo momente ndosë që sistemi nuk funksionon. E ke vërre. Kur do delni me portokallin me shfaqje? Java, do më thënë, e djela tjetër, jo nesër, do më thënë, por pas një jave dali me premjerën e parë, të javës së parë nga 13 premjerat e sezonit të Portugal. 13 premjerat, do kështë? 13 premjerat, dherën fund të majtë. T'ju lumë, jeni shumë në punëtorë, jeni shumë, nuk jeni më të mirë. Jemi shumë të mirë. Jeni shumë të mirë, po. A, kësaj nuk i heq asë një presje. Kur fjalia është e formuar sot, unë nuk lëvisë asë një presje. Në gjithë të... Bërë pak serios, se kam në qefë bërë një serios. Bërë. Sipëse në gjithë të presion, stres, njerëzor. Në gjithë të... Unë! Se tani, Shqipëria, kriz, stres. Cila mo? Shqipëria mo? Cila Shqipëri kriz mo? Shqipëria... Cila Shqipëri... Kujë tonë ti mo? Ti nuk shiko... Shqipëria shqipëri kriz. Fali sekundu. Shqipëria shqipëri... Ej, Shqipëri kriz e shqipëri kriz. A di sa mirë jemi ne? Do të asem i batut që do të asem në emisionin tjetër. Edhe unë po e tjek i batut. Hajnë, në bilet i batut. Shiko, a di sa mirë jemi ne? Ti nuk e imaginon do të. Sepse ne kërkojmë një nivel të punësuarish, kaq të lartë. Sa ti nuk e... Doli kriministri, i tha në Korçë, që këtu tha ka njerëz pa aftë, këtu s'ka një punë, ka sa dush, po s'ka njerëz specializuar për punë. Del ambasadori gjerman, thotë jeni shumë specializuar për ne, ju duam në Gjermani. Tash ti imagjinon, ne jena shumë të mirë për Gjermani, po për këtu s'boj. Ne kërkojmë një standard tjetër, po vëlla. Ne kërkojmë ka Gjermani e sipër më. Ej, në Gjermani ne kena roje derët. Po, ne kena polici private në Gjermani. Nuk kam kamë çfarë tjetër të bëj. Në këto vende të punës, po e dëgjohet ti smet tan që mungojnë tha 1200 kasap. S'ka kasap më bërë, ditje apo jo? Unë kam i pyetje. Jo, unë kam i pyetje. Ja u gjendën kasap. Mishin kur do ta blejmë. Jo, po tani deja. Mishin kur do ta blej, më me blej gjithë. Ato lek të mishin do ta jap kush po vrapë më. A do marrë kush rimbursim lek mishi? Dhe me qenë se ti e do gjej batut për emisionin e tanës, po ndjek dhurin nga shfaqja e Besit prap. Që themi se gjallë Besit, vetë po ndjek vetë atë ndjek Besit. Ti ka thuaj. Vëm në gjithë emisionin mundohemi dhe themi domethënë, ore pse gënjen Shqipëria është parajsh më vë. Jo, është vetë. Por është parajsh skifterash. Normal. Vën pyetja, pse s'po bëhet Shqipëria? Ka sa ekzistor Shqipëria? Pse s'bëhet Shqipëria? Pse s'bëhet Shqipëria? Pse s'bëhet ky vend Shqiponjës? E kanë mbyt skifterat më. Ku lën skifterin? Ku të lën skifterin? Nuk lën me baje. Gjem gjë, nuk gjem gjë. Jo, nuk vjen më. Kena bë Milano me fol shqip më po. Ju skifterash. Skifterishe. Skifterishe. Kaq nuk djeg më. Është vërtet. Atëherë, të tjera, futen edhe herë për 30 sekonda publicitet. Ta falenderojmë edhe herë sponsorin ton Upcom. Sepse do të kthehemi me diçka tjetër. Okay. 30 sekonda publicitet, faleminderit Upcom.